babalarët e tyre nuk i vranë sot. I kemi vranë gjatë 20 vjetëve që i kanë shkuar, 25 vjetëve. Alianca Meta Berisha më ka intriguar shumë për të bërë një biografi politike të Ilir Metës, si një personazh shumë interesant i politikës shqiptare. Ilir Meta është njeriu që po të bësh historinë e këtyre 20 vjetëve të politikës, ai ka dashur të shfaqet si anti-Berishian i mimat. Për ne që e kemi monitoruar politikën shqiptare që në fillim, mbaj mend se pas zgjedhjeve të 22 marsit 1992, konflikti par i madh midis Partisë Socialiste në opozitë dhe Partisë Demokratike në pushtet ndodhi në Poliçan, në Skrapar. Me atë konfliktin në uzinën e armëve, ku Ilir Meta u vënë kryet protestave të punëtorve që protestonin për mbylljen e uzinës. Aty u kalua pasaj deri në konflikte me policinë, gjitha ato që i dim, që u kërkua e që a imunitetit Ilir Metës, pra njeriu që filloi i pari konfliktin e madh dhe aty fitoi emër nga një nul politik që e kishin marrë një 23 vjeçar për ta bërë deputet, madje është deputeti i dytë më i ri në historinë e parlamentarizmit shqiptar, 23 vjeç. Pra, dhe gjatë ky u përpoq të mos e lëshonte kur atë skeptrin kurorën e anti-Berishianit më të madh, sikur ishte një deputet në opozitë, sikur ishte Partia Socialiste në pushtet, si kryeministër. Edhe pse duke qenë sharak, një shtat shkurtër me Berishën, një gigant, jo vetëm trup. Por ndoshta kjo s'ka ndonjë rëndësi se edhe Napoleoni shtat shkurtër ishte dhe luftoi me gjithë perandorët shtat gjatë edhe i mundit e Europës, nga ky aspekt po, nuk është ndonjë. Po prapë sharak duket. Por dhe ky njeri ka kaluar në ekstreme, nga anti-Berishiani më ekstremist në pro-Berishiani më ekstremist. Kjo ka qenë arsyeja që unë dhe biografin që kam filluar të botoj për këtë e kam titulluar Politika Gjiu që nuk u bë dot politikan. Sepse këtu është ai që mund ta quajmë tipi Politika Gjiut, do të thënë, nëse e quajnë veten politikan, më sakt këta janë Politika Gjim, po ta përdorim me një term kështu me konotacion osman. Ilir Meta tani, po ta shikosh me vëmendje në analizën që i bëj unë, alianca Ilir Metës me Sali Berishën ishte e natyrshme në një lloj pikpamjeje, sepse Ilir Meta i përket asaj shtrese të politikanëve të PS-s, të cilët nuk kanë, si thua, nuk erdhën me aksionet e tyre në parti. Ata thjesht u morën për dekor. Pra në një moment Partia Socialiste kishte nevojë të krijonte një imazh të ri, të kishte disa të rinj, fytyra të reja dhe mori njerëz thjesht të cilët nuk kishin asnjë lidhje me partinë, nuk kishin asnjë përgatitje për politikën, as intelektuale, as të një lloji tjetër, dhe kësaj shtrese i përket Ilir Meta. Kështu që ishte natyrshme që ky njeri do kishte një ngjitje artificiale siç e pati, domethënë u bën 24 vjeç nën kryetari i partisë në vitin 93, nuk mund të imagjinohet që 24 vjet të bëhet një njeri nën kryetari i partisë në asnjë vend të botës. Plus ajo 30 vjeç kryeministër, pa mbushur 30 vjeç, madje Agim Nesho, ambasadori i Shqipërisë në OKB, në kujtimet e veta, me titull në Mirbesim, thot një detaj. Kur u bë Ilir Meta kryeministër, thot kolegu britanik, ambasadori britanik në OKB, më tha, i dashur koleg, çfarë po ndos në vendin tuaj? Përsëri bëhet një 30 vjeçar kryeministër, mirë një rast i veçantë, se paraktik ishte qenë Majko, po më duket u bë rrug kjo gjë. Në historinë anglisë vetëm një herë ka ndodhur të jetë një njeri kaq i ri. Dhe ai në një situatë të veçantë, e kishte fjalën për William Pittin, që ishte një njeri genial. Pra, problemi është këtu, Ilir Meta është njeriu, marim sot librin e Mero Bazës, ku në librin e ti 1927, me gjithë se ka titulli 1927, a i të regon bashkëpunimin e Berishës me Metën nga vitin 92 deri në kohën e sot, me kjo është gjithë tema e librit. Mirë po ngelen të pasqaruara dy momente të mëdha. Gjëja më enigmatike është arestimi ose më saktë ndalimi i Berishës në 28 nëntor 2000 nga Ilir Meta. Ky është një mister shumë i madh, për një arsye shumë thjesht. Unë kam qenë në Shqipëri atë ditë, se ka shumë njerëz që nuk kanë qenë. Jo vetëm në Shqipëri, se s'është ndonjë gjë të keqe në Shqipëri në atë ditë, por kam qenë aty afër vendit, do me thënë e kam monitoruar gjithë ngjarjen dhe i kam parë me sytë e mi zhvillimet nga jashtë, kuptohet.
dhe ti të them një gjë, po ta marrësh të analizosh atë ngjarje roli i Ilir Metës del aty, domethënë njerëzit po ta analizosh është një autor i huaj që quhet një studius i madh Alfred Northwhite-et, ai thotë që duhen mendje shumë të jashtëzakonshme për të parë atë gjë që është shumë evidente. Po të marrësh ngjarjen e 28 nëntorit 2000 kupton gjithë bashkëpunimin e Ilir Metës me Sali Berishën që çon këtu tek koalicioni qeveritar. Sepse ka një problem. Ilir Meta e rrethoi Selin e PD-s me autoblinda, me forca speciale, me gjithë të tjerat. Tani Berisha ishte brenda. Gjëja më e thjeshtë që mund bënte dhe prisnin të dilte Berisha, të shkonte në shtëpi si çdo mbrëmje që ta kapnin, ta ndalonin. Tani gjëja më e thjeshtë që mund bënte Berisha ishte të rrinte brenda Seli. Sepse këta nuk mund ta mbanin Selin qendrore të një partie të rrethuar ditën. E filluan rrethimin në Muzk dhe do ta mbanin, domethënë, në donte Berisha të bënte politik, të tërishte gjithë media ndërkombëtare ishte kjo. Në mëngjes Selia e partisë gdhie i rrethuar me autoblinda me gjitha të tjerat. Atëherë, pse Berisha doli nga Selia në pas orës 12 në orën 1 të natës? Dhe këtu ka një moment shumë interesant për cilin duhet flasë Bero Baze. Berisha ka dal nga Selia e PD-s 5 minuta pas i ka hyrë me Ero Baze. Ka hyrë me Ero Baze në Selin e PD-s, ka hyrë në zyrën e Berishës dhe çfarë dhe ka dal Berishas. Ka dal makina e Berishës, është ndaluar para kinema partizanit, ka ndodhur që ka ndodhur, e kanë quar në polici dhe e kanë liruar. Dhe këtu ka një problem të madh. Me Ero Baze ka quar mesajin e Ilir Metës, që ti do dalësh, por nuk do arestohesh, do me thënë do ndalohesh, dhe ta marim kështu, kush përfitoj nga ndalimi i Ilir Metës? Në mos harojmë një gjë, kush përfitoi nga ndalimi i Sali Berishës atë ditë? Ilir Meta desh krijonte imazhin që unë ndalova Berishën. Problemi është këtu. Njeriu që përfitoi më së shumti ishte Sali Berisha, sepse të gjithë në 28 nëntor 2000 të gjithë e kuptuan që Sali Berisha ishte i paprekshëm. I paprekshëm. Më thënë i pa arrestueshëm. Se Nano u arrestua, u çuan polici, u arrestua dhe ndejti 4 vjet në burg. Kurse Berisha u çuan në polici, u mbajt 3 orë dhe u lirua. Pra, të kthejmë gjithë biografisë. Kjo është biografia e tij. Si filloi Meta? Do me thënë... 89-88. Ilir Meta ka një problem. Po të marrësh biografinë zyrtare të Ilir Metës, ta për shfaqen zyrtare të ti, si kur ka qenë ministri jashtëm tani që është ministri ekonomisë. Po ta për shfaqen zyrtare, i thot ka lindur në skrapar. Që këtu fillon kompleksi ti inferioritetit për faktin që ka qenë fshatar. Sepse njeriu shënon ku ka lindur, skrapari është krajinës, çdo thot ka lindur në skrapar. Ai ka lindur në fshatin Çepan skraparit. Fshati Çepan i skraparit, për ata që e njohin zonën, është në jug të Çorovodës. Pra, shiko, skraparin mund ta quash tropojnë e Shqipërisë së Jugut, po të bësh një krahasim, një analogji. Është e njëjta krainë malore, e izoluar nga të tre anët, du me thënë nga në përmetit e Korçës e Gramshit. Ndikon kjo? Po, varet, ku, varet në cilën krajinë është, në cilën pjesë të krajinës është fshati, sepse po ta shikosh qoro, skrapari ka patur vetëm një rrugë kalim, Çorovodën, rrugën Çorovod Berat, të cilën Ilir Meta tha do të ndërtoj dhe i dha dyer parat dhe sot është si e bombarduar prapë. Sepse me parat e rrugës Çorovod Berat u thonte Monika dhe bënte garderobën në Paris e andej. Tani, problemi është këtu, që fshati këti nuk është në këtë pjesën e krajinës skraparit që kishte komunikim me pjesën tjetër të vendit të letë, pra në rrugën Çorovod Berat, po është në jug të Çorovodës, du me thënë, afër kufirit të rreti skraparit me përmetin, në një zonë malore në bregun e majtë të Osumit. Pra, ky i përket një pjesë si të thuash një zonë të izoluar Shqipërisë dhe kjo ndikon mjaft në mentalitetin e vet. Të gjithë ata që e njohin Ilir Metën nga afër, po them ata që e njohin nga afër, e dinë që ky pëlqen shumë filmin Sutjeska, Betejë e Sutjeskës, me Titon për luftën e Titos në luftën e dytë botërore në vitin 43 në krainën e Sutjeskës në Bosnjë, një krainë e thellë malore. Dhe ky gjithë diplomat të huaj, gjithë të njohurit e vet sot do shikojnë filmin Sutjeska. Po të shikosh filmin Sutjeska, e kupton pse e pëlqen ky njeri atë. Aty tregohet Titoja duke udhëtuar nëpër male, mbi lek shuapet dhe filmi, duke jetuar nëpër shpella. Dhe ky
si thuaç gjen atë qetësimin e kompleksit të vetë të inferioritetit si një njeri që e ka krijuar e ka kaluar fëmirin në për male dhe në për shpella, shikon një lider tjetër të këtij lloji që del nga male dhe shpella dhe shkon në pushtet. Pra, nuk është gjë e rastësishme, nuk është gjë e rastësishme që pikërisht ky njeri kush e futi në politik? Ramiz Alia, jo. Në politik këtë e ka futur Sulo Gradeci. Ka fakt? Dhe ka një histori shumë të bukur për futjen e këtij në politik. Dhe ai nuk e ka thënë kur si ka hyrë në politik. Mm-hmm. Sepse të gjithë liderët, qoftë mal, qoftë djathtë, tregojnë nga një episod, mua më takoi filani, më thiri filani, dhe është e natyrshme, dhe në Amerikë kështu është. Ai nuk e tregon këtë detaj. Ka një gjë. Në vitet 80, për gjithë ne që e njohim Shqipërinë dhe Tiranën asaj kohe, njerëzit si e pushtetshëm si puna e Sulos, për të fituar disa të ardhura, filloi të veproj këtu një treg i zi kontrolluar nga shteti, ku shiteshin madhra të ardhura nga jashtë, televizor, ora, shapka, syze, kaset, majtofona, radio, këpuc, gjera të letra, bigjozi, gjera të këtila, të më thënë gjera që sot gjenden lirisht, po që atere queshin si madhra luksi që i kishin vetëm ata që vinin nga jashtë. Dhe që benin, sidomos këta njerës kërkonin të mblisnin Floririn që ishte në vend, se regjimi i Enver Hoxhës pa që me gjithë se ishte marë ajo pjesa me madhe Floririt 395 ton me shumic, me qypa, me kshu, prap kishte njerës që kishin sasira të vogla, unaza, gjera, dhem Floririje, varse, po edhe moneda, kshu gjela, në sasit të vogl. Dhe filloj mbledhja me anë të këtyre sendeve që sileshin nga jashtë. Dhe njerës që kishin mundësi të silin madhra nga jashtë, si Sulo Gradeci, krijuan një rjetë, njerëzit që shisnin me pakicë kështu, për shembull dihet rrinin te arbëria te hoteli, rrinin këta që shisnin. Po të gjithë këta ishin të lidhur me policinë, se nuk të linte njerëj atëre, po të shisje 3-4 herë të kapte policia dhe ishin me licencë. Dhe një nga njerëzit që gjeti Sulo Gradeci për të shitur gjëra të këtilla ishte Ilir Meta. Dhe këta ishin të lidhur me policinë, kur i kapte polici tregonin një farë dokumenti se Ilir Meta ka qenë student me pistolet, këtë gjë nuk mund ta mohoje, din shokët e vet. Më thënë, ishte ndër studentët që kishin pistoletën mbrapa. Dhe një nga njerëzit që në kohën e regjimit, po edhe në kohën më vonshme, pati pistoletën nga shiku i Gazidetes. Në kohën e më... Një nga njerëzit që Ilir Meta, se Ilir Meta thot, po të marrësh librin e Merobazës, që u botoj së fundmi, aty të regohet që ndërmjetë si midis Berishës dhe Ilir Metës ka qenë Merobazë. E pranon vetë merë. Nesër, kjo miqësi ka filluar në atë kohë, sepse një nga njerëzit të cilët, sepse Mero Baza e bëri një artikull për Ilir Metën të Gazeta Studenti, ku ishte gazetar për këtë si sportist, si peshngritës. Dhe që aty filloj miqësia, kjo i jep të gjera për të shitur të vogla, edhe aty ka filluar kjo miqësi. Dhe vazhdoj deri më vonë, pastaj më atë historit që i di. Tani vim në vitin në dhjetor të vitit 90. Ky na del sot jam në lëvizjen studentore. Tani në lëvizjen studentore kush të futi ty zotri? Si, ku, kush faqesh, ku? Ai nuk thot kur rinte në lëvizjen studentore, nuk ka asnjë fjalim. Ai në atë kohë ka një gjë, Sulo Gradeci u trem shumë. U trem shumë nga Ramizi dhe nga Nezhmia se mos e eliminonin për gjërat që dinte. Dhe mbante pran vetes në shtëpi një grup skrapalinç të besuar që ta ruanin. Ilir Meta ka fjetur një vit në shtëpinë e Sulo Gradecit me Kalashnikov, në kohën që ndodhin ngjarjet e ambasadave, rënja e monumentit të Enver Hoxhës. Dhe në një moment Fatos Nano, i cili ka patur miqësi familjare me Sulo Gradecin, sepse mos harojmë një gjë, Anas Nano ka qenë mësues në Vlorë, aty e ka filluar veprimtarinë lidhjen me lëvizjen komuniste dhe gjithmonë shkonte frekuentonte një lokal në Vlorë, një kafene ku punonte një djalë i ri, disa vjet, kamarier që ka qenë Sulo Gradeci. Dhe kanë pasur miqësi familjare. Dhe një moment e gjen Fatosi Sulon, kur ishte bërkryetari i PS-s dhe thot, me shaka si që kishte Fatosi, ke ndonjë emër të më rekomandosh nga ata djemtë tu, thot, për në parti. Dhe i thot, ky kam një djalë të ri, Ilirin, kështu që mori Fatosi Ilirin e futi në fresh. Dhe bëri dhe deputet 23 vjeç. Themi të vërtetën, nuk të bënte njëri deputet 23 vjeç aq më tepër në vitin 91, ku Partia Socialiste t'i jepte edhe zonën në Skrapar, që Skrapari ishte zonë e sigurt.
më thënë, ti ishe Partia Socialiste në vitin 91, 92, në zgjedhjet e 92-shit, ka fituar vetëm 6 deputet në zona direkte. Si tani një 23 vjeçari ju dha zona e sigur skrapari. Këtë nuk e beson njeri, këto duhet i shpjegoj ai. Para se të na shpjegoj të tjera, duhet t'i filloj këtu shpjegimet. Dhe ky njeri, për një herë pastaj, fillon gjithë shiku i Gazidetes punon për ta shpallur këtë erojnë e së majtës. Dhe synimi ishte që këtë dilte kryetari Partisë Socialiste si i ri, dhe ti ishte ashtu si që ishte sot, do me thënë, varësi i Berishës. Gjithë faturat këtë dijet ja paguante shiku në atë ko, u sajua incidenti Poliçanit vetëm që këtë fitonte atë staturën e njeriut që lufton kundër Berishës, dhe vazhdoj, do me thënë, gjitha ato i që thotë mero bazët e libri, gjitha ato episodet se si punon të shiku për të ngritur i lirmetën janë të vërteta, pa i aron të thotë vetëm një detaj që kjo filloi me ngjarjet e Poliçanit, ku vetë meroja në i cilin atë ko punon të natë shek, kishte detyr të shkruan të lajmet në atë mënyrë që kjo të dilte lideri radikali së majtës. Vazhdoj historia e këti pastaj në, sepse ka një gjaj që në Kryeministri më i egër ndaj demokratëve. Tu është e bukura. Ky e mban veten për kryeministrin më të egër ndaj Berishës, kurse në ngjarjet e 97-s, ky nuk figuron në asnjë vend që të ketë, domethënë nuk ka asnjë akuzë të Partisë Demokratike, siç ka për të tjerët, që çfarë ka bërë Lirmeta në 97-ën. I vetmi njeri për cilin nga liderit e PS-s për Petro Koçin ka në fjere, për Gramos Ruçin ka, për gjithë liderët e PS-s ka nga një akuzë, deri dhe për Pandeli Majkon, që filan vend, në 97-ën ka bërë këtë gjë. Vetëm për Ilir Metën nuk është folur kur, çfarë ka bërë ky njeri në 97-ën. Ky anti-Berishian ka qenë mas. Do me thënë, ky gjithnjë ka qenë Kim Filbi i Sali Berishës tek e majta. Muqë dritan prifti një tabort anonimës që erdhen. Po. Thjesht për të vjedhur më vonë, kusarë. Ka një problem që ky njeri, duke pasur një kompleks inferioriteti, ka zgjedhur si bashkëpunëtor njerëz që i shikon të inferior ndaj vetes. Ai tani arrin puna, gjëja me qesharake që ka bërë ai është që grindet me Dritan Priftin. Ai akuzon Dritan Priftin. Ka një problem. Në Shqipëri ndodhin disa gjëra të çuditshme në gjithë botën. Nëse një njeri ka bërë një operacion në tru, ai mbahet i papërgjegjshëm. Nuk mund të jepet përgjegjësi politike. Vetëm në Shqipëri ndodh bile këtë detaj. Opozita duhet ta kishte kapur që kur u bë ministër, jo sot të merret i pandehur Dritan Priftin. Nuk ka prokurori dhe gjykatë në botë për atë që ka minimumin e njohurive si jurist të dënoj një njeri me operacion në tru. Prokuroria dhe... Se gënjen ai që ka bërë Havardin? Ai nuk figuron në asnjë dokument që ka bërë Havardin përveç se po të hapësh faqen e internetit të Fondacionit Kokalis, aty shikon që Dritan Prifti ka marrë të drejtën të bëj një kurs, a i thot një specializim, një master në Harvard, po këto janë kurse verore, ku shkohet gjatë verës. Baja. Është ajo që këta i thonë shkolla e qeverisjes së mirë John Kennedy në Harvard. Affiliated. Dhe këtu shkojnë nga gjithë vendet e botës së tretë dhe marrin nga një kartë. Certifikat. E cila u duhet për ta paraqitur në këto vende. Pa ditur dhe anglisht. Atës e kemi gjuar në njërë të flasë anglisht, që në një iftuar, se iftuar në një mediat uaj, se i thot që unë në Amerikë, kur shkoj gjithë mediat më thresin mua. Së kemi parë në një emision ku tjetë sot gjerat shikohen. Akuzat janë të besushme, i ka thënë qesharak, i sumur, klon. Akuzat janë të besushme, naturisht që të gjitha që ka i ka thënë, gjëja më e bukur në këtë histori është kjo, të gjitha që i ka thënë Ilir Meta Dritan Priftit janë të vërteta, dhe të gjitha që Dritan Prifti ja ka thënë Ilir Metës janë të vërteta. Akuzat janë të vërteta, problemi është këtu që Ilir Meta, si tu ashtë kur arin Ilir Meta merë Dritan Priftin dhe bën një njeri të sëmurë, një invalid mendor, e merë e bën minister, shef kabinetit të vetin, kur që krye minister, gjithë rejër minister. Nga gjeti. Po ja pra ku e gjeti, e gjeti dhe Fondacioni Kokalis, sepse donte ta kishte mirë me Greqinë atëherë dhe mendonte do ta rregullonte me anë të Dritan Priftit në një kohë, sepse këti kishte edhe në Kokalisi një bursë. Në fakt, Kokalisi ja dha bursën se Dritan Priftin ka qenë shef i kabinetit Anastas Angjelit. Kur u bë Anastas Angjeli minister, kishte shef kabinetit Dritan Priftin. Gejgjit dhe larkë.
Po Keqi nuk merrej me njerëz si Drita Mprifti, as çantë kok me njerëz si Drita Mprifti. Kanë gisht tek vjedhja e Floririt Thesarit Krapës. Po derisa vjedhja e Thesarit ndodhi në kohën kur ishte Ilir Meta kryeministër dhe ky e mohoi për një kohë të gjatë, do të thënë ky në fillim mbajti një qëndrim shumë të çuditshëm. Ky tha që në Krap ka qymyr, tha. Nuk ka Flori. Tani, një kryeministër, kur thot opozita që është vjedhur Thesari, kur ka një ministër në kabinetin e vet, që dhe opozitës, s'kish kusht t'ja thoshte, ja than vet këta njerëzit e ti, do me thënë njerëzit që punonin për nanon. Atëherë, ti ke një ministër të brendshëm, ke një ministër financash, të cilët kanë detyrë njerë në 6 muaj të bëjnë inventarin dhe të firmosin, atëherë ti thjesht i thret këta dhe u thua, ore, si është e vërteta, kur e keni bërë inventarin, nëse dilte që inventaris që bërë që në 97-ën, kur e dorëzoi partia tjetër, atëherë ti duhet i mbledhësh të gjithë këta dhe të shkosh aty me kamera televizive, të thuash, ja do bëjmë inventarin, çfarë të dal, është përgjegjësia këtyre që se kanë bërë, ti si kryeministër lirohesh. Kuptohet? Mund të hetohet pasuria ti? Gazeta juaj ka filluar. Pasuria e këtij ka një problem të madh, mor, që pasuria e këtij, siç po jeton dhe gazeta sot me vilën që ka në Durrës, vilën që ka në bloke, këto detajet e tjera, kështu do dalë vetëm maja e icebergut. Ky zotri, po ta shikosh itineraret që ndjek, kupton ku e ka pasurin, ky na niset na shkon në Amerikën Latine. Dhe do thot që unë thot shkova në Amerikën Latine dhe bëra lobin për pavarësinë e Kosovës. Kush e njohu Kosovën andej nga lobingu që bëri ky? Ose ky, para se të shkonte në Amerikën Latine, na shkon, do të thënë ka një detaj shumë interesant që ky në prag të arrestimit të atij sekretarit të tij priti ambasadorin e Emirateve të Bashkuara Arabe. Ne dim që Dubai është bërë qendra e gjithë pareve të pista të botës. Aty shkojnë investojnë të gjithë ata që kanë pare të pista, se do të thënë ky bëri. Po të shikosh lidhjen e arrestimit të sekretarit të tij për drogë në Amerikë, ky ka dy veprime, shkon në Amerikën Latine, direkt pas arrestimit, dhe në prag të arrestimit takon ambasadorin e Dubai dhe e pret gjatë. Sepse ka një gjë që mafiozët, ne i kemi parë në për filma, kur u prishet një skem, kartelet e mëdha të drogës në Amerikës Latine, japin 2 muaj afat, ati që u ka marrë drogë të kthej paratë. Pas 2 muajve dërgojnë ata vrasit. Tani ky zotria, brenda 2 muajve, kur u arestua sekretari, na bëri një vizitë në Amerikën Latine. Do me thënë, vajti dhe aparat për drogën që umbi. Sa do vazhdoj biografia? Mos i thejme gjitha, sa numra? Biografia e këti është e gjatë, mund të vazhdoj 10 numra gazete. Premton që të vini prapë të vazhdojnë? Po mirë, me kënaqësi është të sqarohen njerëzit për biografinë e këti. Gjerat, dikush mund të thotë kjo është e besueshme, kjo është e pabesueshme, fakti është një gjë që ky vet nuk i ka sqaruar ndonjëherë këto detaje. Po të sqaroj ky kush e futi në politik, unë jam dakord me atë version ndoshta. Ky nuk e thotë. Tre nga ngjarjet më të mëdha në historinë e Shqipërisë mbas viteve 90, Europa ia dha të djathtës shqiptare. Kam këtu parasysh antarësimin në Këshillin e Evropës në vitin 95, antarësimin në NATO, dhe tani vjen dhe heqja e vizave, që me të vërtet është një veprim nga ana e Evropës i vonuar, do thoja, por veprim i madh, dhe përsëri Europa, Brukseli, natyrisht edhe me indicjet që merr nga Washingtoni, ja jep krahut djath. Pra, të majtës shqiptare, e cila në basë nuk është rinovuar në atë gradë që do Europa, nuk ju dha asnjë nga këto ngjarje të mëdha. Dhe natyrisht që duam apo s'duam, heqja e vizave, merita shkon nga qeveria, edhe pse nuk duhet politizuar, por fakti është fakt. Në qoftë se ne si ekran, si fokus, si media, akuzuam ashpër qeverin, bie fjala për gërdecin, ose le të kthehemi mbrapa te 97-ta, edhe në qoftë se vazhdojmë me këtë logjik, nuk ka pse që t'ia heqim Berishës këtë merit për heqjen e vizave. Por, unë kam thënë dhe herë tjera që janë mbi 1 milion shqiptarë që e kanë fituar vetë këtë të drejtë. Pra, janë bërë qytetarë europianë, madje kanë shkuar deri në Kanada, Amerikë dhe Australi, duke rrezikuar shumë. Berisha tha që 35% e të rinjve shqiptarë e kanë dhënë vendin e tyre që nga viti 1991.
a duhet të na gëzoj apo duhet na dëshpëroj ky fakt. E kam thënë herë tjetër që eksporti më i madh që mund të bëj Shqipëria është krau i lirë i punës. Dhe nëse janë 1 milion shqiptarë që jetojnë, punojnë nëpër Europë në për botë, kuptohet që remitencat që vinë nga ta kanë mbajtur këtë vend për 20 vjet. A ishte kjo ajo që duhet bëj? A duhet ishte ky kapitalizmi që ne kemi zgjedhur mbas 90-s? Këtë nuk mund ta them as unë, as një ekran, as një media, sepse kapitalizmi mbas postkomunizmit në gjithë lindjen pati ka dhe do të ketë probleme. Mbase ka të bëjë dhe kultura, mbase ky sistem si përmarrës, kjo lloj demokracie bën disa përjashtime dhe mbase është diçka që u takon në protestantëve, europianëve perëndimorëve, amerikanëve, por dashi pa dashi kemi hyrë në këtë lloj rruge dhe mënyra tani që ne vim mbas 20 vitesh, duke qenë anëtar të NATO-s dhe kushdo shqiptar tani ka të drejtë të udhtojë me krenari do të them, të shkojë në çdo vend, duke filluar nga fqinjet që nuk na duan grekët, për të kaluar në Maqedoni, për të shkuar në Itali, kudo. Çfarë do të ndodhë me këta shqiptar? Nuk besoj se do të krijojnë probleme, se derisa nuk krijojnë probleme shqiptarët e Maqedonisë, këtë gjysmë shteti, nuk ka pse të krijojnë shqiptarët që janë këtu, sepse ne duhet të jemi koshient që ata që kanë dashur të shkojnë të punojnë në Itali, të gjejnë një punë në Itali apo Greqi, e kanë gjetur mënyrën. Ose kanë bler një vizë, fatkeqësisht, sepse ka pasur shitje vizash dhe nga ambasadat perëndimore, ose ka rrezikuar jetën duke ikur me skaf, me anije, dhe kjo ka qenë mënyra se si shqiptarët kanë ikur. Këtë duhet ta pranojmë të gjithë, sepse themi që janë 1 milion shqiptarë nëpër botë, por nuk kanë ikur 1 milion me vizë. Ata janë integruar, e kanë gjetur mundësinë. Pra dhe këta shqiptarë që hikin, do të gjejnë mundësinë e tyre të përfitojnë nga liria. Dhe natyrisht e drejtë është kur Berisha thotë që mbas Skënderbeut është ne fillojmë të bëhemi pjesë e asaj që jemi, e Europës. Natyrisht i kthehemi kohës Skënderbeut kur ky vend, ky komb u bë parir ndaj otomanëve, ndaj një perandorie dhe për 25 vite i qëndroi duke i bërë një lloj mbrojtje do të themi e Evropës pjesës tonë sa që i takojmë. Por që në atë kohë shqiptarët kanë ikur masivisht nga ky vend. Kanë ikur, kanë përsërish arbëreshët, por kanë mbajtur gjuhën, kanë mbajtur doket dhe janë si një urë. Ne jemi përpara një kohe që më vjen keq që nuk i hoqën vizat Kosovës. Nuk ka pse Europa të vonojë heqjen e vizave dhe futjen e saj edhe NATO. Por mbase amerikanët, ata që janë sponsori kryesor i shtetit Kosovës, kërkojnë atë që ka kërkuar Jesse Helms në 80 vitet 80, krimin e saj Shqipërie, natyrale Shqipërisë, ashtu siç na takon dhe mbase nuk do të jetë largët ajo ditë që dy pjesët e kombit të bashkohen. Për të mbetur një nga forcat dhe alternativat kryesore politike të jetës së vendit dhe të jetës europiane.